tash do testoj iPhone 15 Pro Max për video në YouTube në qovë se ja vlen ose jo. Më kanë ardhur disa kërkesa për këtë video dhe tash po e bëjmë, mirë që e kemi dhe telefonin. Dhe sot nuk do t'a përdorim kamerën ton për të filmuar. Është e diel, kjo do rinë në shtëpi sot. Mendoj se një ditë do t'a bëj këtë vlogun, se është me telefon dhe normale që më rehatësh kur filmon me kamerë, se i ke aty përdor dhe telefonin një kosisht, kurse tani do mundohem që të xhiroj sa më shumë me telefon. Shikoni sa të bukura lulkat e mia që mora për 8 marsin, dhe tani do përgatis mëngjesi. Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, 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 oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We were just children acting like adults. Crazy. Tani un do bëhem gati për piknik edhe po marr disa gjëra cute me vete. Tani po bëhem gati dhe si që thash do ikim në piknik, do ikim në pesë, do me thonë hëngra me mëngjes shumë të bollshë, por thjesht do ikim se është një ditë shumë e bukur, është e diel, edhe për të kaluar kohë bashk, edhe po vesh edhe këtë pulovrën, edhe pse është 20 gradë, erdhi pranvera kthej nga ne, edhe sot është data 10 mars. Sa bukur Marsi është ndër stinat e mia. Do të thënë ndër muajt mi të preferuar se në 19 kam ditëlindjen. Edhe ja, gati për piknik. Kam vendosur edhe këtë shami në kokë, që nuk e di fare nëse më shkon apo ngjaj si një plak. Po nis, po e mbaj. Pastaj do ta heq. Thjesht tash kështu. Ta mbaj për pak. Sa të bukura që janë këto lulet. Tulipani. Për atleteve shakto New Balance, sepse i kam të rehatshme. Marri me vete edhe SPF-n, sepse është shumë e lehtë si teksturë edhe kam qef kur e aplikoj. Plus jam edhe të mbrojtur. Kam një orë që kërkoj për të folin, edhe po qash ata në shtëpi dhe shikoni ku është. Dije që të bëra pazar, po pse e gjeni dot këtë për të folin, shikoni. Sigur e kam fshehur. Ma acaroja shumë dhe vetja me këtë shamin. Po bërtisja në për shtëpi. Se nuk e se është këtu, po thjesht kam kartat këtu. Lek pasi lek. Ska. E hoqa shamin dhe besoj se kështu është më mirë. Dhe tani do ikim në market që të bëjmë pak pazar. Filmojmë, po nuk pas kam filmuar asë një gjë dhe do ta përsërisim, po nuk e kam më lezetin. Po ne se do ju a them që e frymzuar nga Angela që pyeti Klajdin për atë pyetjen që në qofë se do martohemi bashkë dhe vdes unë edhe ti martohesh prapë një grua tjetër. Të thash nuk martohem me grua tjetër. Por nuk e pa ti se nuk po filmoja unë, se kisha ndezur telefonin. Dhe unë desha të gjojë variantin të në, po thash, nuk ka shanse të ndodhja. Prit, se tha dhe një gjë tjetër. Po, nga që thea të variantin, thash unë. Jo, i thash unë. Do varosem pra në teja dhe theti po gruja tjetër. Po gruja, po si variant. Po lini në mes mua, thash, ka 2 kratë. E, do në 2 kratë, kuptoni jo, të rria aty në mes, si pa shanë, ngrotë. O për që shky. Edhe nejse, kur më pyeti mua, unë thash normale që do martohem, se jeta është shumë e gjatë dhe ju këshilloj që të gjithve që larg qoftë, në qoftë se ndahet na jeta bashkëshorti ose bashkëshorti, jeta për vendimin tim është shumë e gjatë dhe nuk kalohet vetëm, ose në qoftë se keni fëmijë në këtë situata ose prindër. Po si me fëmijët, fëmijët kanë jetën e tyre. Do rriten.
dhe në qofë se keni fëmijët ose prindrit në të tjeta situata, jepni një përkraje edhe mos i para gjukoni. Ky është mendimi im. Edhe tani ne po ikim në Penz. Po kështë shumë lezet kjo pyetja në fillim, se tani ti është ja tham kështu, po. Donte në mes, pashaj. Ka di Penzës heroike. You couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying, find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you have it. The world goes by, and by the time it does, you missed it. You didn't see. Hello, mirë më njës, sot kam takimin tjetër tek dentistja për dhe balt e tjera që i kemi për të mbushur. Të tregoj pak outfitin, jeansë, leopardi posht, rip, këtë partisyn, edhe çantën time më të re. Qyqa, pas ka shumë erë. Pak që ditë që me telefon, por këshu e nisëm vlogun dhe shikoni sa që ditë që më duke më brëzët e mija, qipse i kam lirë gjithë pjesën poshtë edhe duke më zikur kam bërë botox edhe jam barova me dhëmbët. Sot më dhëmbëm pak, po të pak të më barova dhe tani do iki pak të piramida se është hapu një lokal i ri. Mëra disa gjera tek baronesha që të bëja tregoj në shtëpi. They keep us on speaking terms. We grow and we learn.
you to life for giving us end. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Oh, ma në fund në shtëpi se u lolla goxha rrugës dhe frynte një herë të mërshme, më bëri flokët. Skandal. Sot kam dal pa make-up. Shkone? Tani do ju tregoj të gjitha gjërat që mora tek baronesha, gjithashtu isha dhe tek Welly, mora 2-3 gjërat të vogla. Tani, për drek, sot do bëj lame. Prandaj vajta tek baronesha, se të më përqen shumë e fakot gjë cilësore. Kjo kushtoj 3000 lek, është me perime. Mora pastaj, nga këto, që janë të vogla, mora 2 me karkalec. Janë shumë të mirë asë i shie. Edhe kushtonin në 1500 lek të voglat, mora dhe një me perime që ta bashkoj me atë 3000 lek shën. Se të vinin 2-3000 lek, vinte 6000 lek dhe vinte goxha shumë për një herë që të bëjmë rame. Se të gjithmonë i hedh 2 pako. Të njerës, mora dhe këtë për ta bërë noodles. Është kështu. Është pak më e plot si makaron. Edhe besoj do dalë e shishme. Me perime do ta bëj dhe unë dhe me mish. Plus mund ta bëj edhe me karkaleca, po më mirë me mish. Mora këtë pastaj, që është kështu aziatike. Edhe më duket shumë, duket i çuditshme. Është për supë me këto. Shikoj në video në YouTube. Edhe është si lëngë që i hedh perimeve. Mund të bëjnë me mish, mund të bëjnë me kakaleca. Kuroze jam që ta provoj, i shikoj gjithmonë që bëjnë në YouTube dhe i hedhin, që si hedhin ato gocat, koreanet. Edhe dua që ta provoj dhe unë, edhe do ju them, për që se do dalin në një gjë e shishme, sepse receta ramen që vërtet është shumë mirë dhe vas të gjeroj që ta bëni të gjithë. Sa do t'ju tregoj paka shumë se si e bërë recetën, sepse herën e fundit që ju thashë t'ju tregoj, e bërë me kargaleca dhe ishte si një eksperiment, se nuk e kësha bërë në njëherë. Dhe fundit fare që mora tek baronesha është kjo limonata, që sa e bukur që është me pjeshk. Edhe më duke interesante, ishte bërë dhe më ofert, na 3000 lek, ishte bërë 1500 lek, tash po e marë, tash shoqëroj me drekën që të bëj sot. Me një kurioze jam të provoj këtë pijen. Jo tregova të gjitha këto gjërat, dhe shikoni si ka vendosur duart e këqesja. Tani kjo nuk ka faj, se këtu është krevat i ruqit, unë i vendosa këtu gjërat. Po shikoni, më shikoni, shatë mire ka moj cokun, që i ka me shklepa syt. Po më vjen për qeshë me këto dy doqka të voqkla. Tek Welly mora këtë lip glossin për buzët, sepse unë nuk vendos asë një gjë tjetër përveç shkëllqyesve, nuk i përdor buzëkuqet matë, edhe pse kam shumë lip glosa, thash, asnjëherë nuk janë të tepërt. Edhe mora nga Essence, kushtonte gati 1800 lek, më duket, 1700. Do e përdor dhe do ju them në qofse ja vlen. Mora gjithashtu fill dentar, unë nuk jetoj dot pa fill dentar dhe këtë ma kene sugjeruar gocat në Instagram dhe e vajzja që ma ka sugjeruar është dentiste në fakt dhe ma ka thënë që kjo është ndër firmat më të mira të fillit dentar dhe këtë mora Oral-B. Gjithashtu mora dhe një manikyr për thonjt e këmbë, sepse i kam në gjëndje skandaloze, unë nuk i bëj dot me manikyr gjel sepse me shkakton shumë dhimbje, pjesa e thorit edhe prandaj do i luaj vet në shtëpi. Dhe zgjella këtë ngjyrën, 900 lekë kushtonte. Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Dësa dhe mishi me karote një qep për të zjerë që të marrë lëngun edhe perimeve, për gjithashtu edhe mishi për ramen. Edhe shkoni të farë bleva. Bleva këtë setin super viral me zëmra, për ka një të keqe se këto zëmrat vjelen edhe shkoni me ka bërë si roz këtë të bardhën, se i lava dhe do t'i shtroj sot të krevati. Për shkoni sa u erë, është ora 2:10, po bje një super shi jashtë.
Dhe prandaj duket ka që rësir jam dhe me telefon. Prandaj o zoti ma, kur do filmoj me kamera? Realisht, shumë herë më mirë me kamera. Ok, nuk e di për cilësin se si duket me telefon, por të jep shumë lehtësi kamera, se shikon veten gjatë kohës, fokusi është më i mirë, dritat. Në qoftë se doni YouTube për mendimin tim, doni që të mbështjellni lekë dhe të investoni tek një kamera. Normalisht cilësia është më e mirë dhe ndoshta do e duan më shumë kontentin tuaj, por unë jam gjithmonë me idenë që edhe në qoftë se filmon me një vid, me një telefon, qoftë të duan do të shikojnë, se kështu ndodh tek mua. Unë ndjek shumë youtuberat e huaja që sapo e kanë hapur YouTube-in, sidomos vajzat Copenhagen, tani është për trend që po hapin të gjitha YouTube, edhe kanë shumë pak ndjekës, në Instagram janë shumë të famshme, edhe nuk e kanë blerë akoma një kamera, por unë ndjek sepse thjesht më pëlqejnë shumë. Dhe prandaj them që nëse do ju duan njerëzit, do t'ju ndjekin si me telefon, si me kamera apo me ndonjë pajisje tjetër. Më thoni ju si mendoni, ju që nuk keni ndërmend që ta hapni YouTube. Ju do më shikonit mua në qëfë se do filmoja me telefon apo më ndryshe me kamera. Presë për që qenë tuaj të komentet. Madje dhe i hekurosa dhe janë shumë kjo të nuk më besohet që i kam dhe unë tani këto. Që janë më viralet e momentit. Kemi zjerë mishin, perimet, hodha dhe kërpullat vetëm 5 minuta tani në fund. Dhe i kemi hequr, sepse tani do hedhim ramen, do hedhim noodles në sakt. It's so hard to be near you, make it hard for me to breathe. Tani është momenti i shumë pritur për të bërë një review për telefonin 15 Pro Max dhe kamerës. Tani, përgjigjen duhet që ta jepni ju në komente se si ju duk cilësia e videos, në qofse kishte ndonjë ndryshim shumë të madh me kamerën apo ju pëlqen më shumë kjo cilësi. Jam shumë kurioze që të shikoj komentet. Unë nuk e di se si do dali cilësia sepse nuk e kam hedhur në YouTube, tani po e xhiroj. Dhe ndoshta humbet kualiteti kur hidhet këto pas editimit dhe këto gjërat që edhe ndodhin, dhe ndodhin shpesh. Edhe të mërzisin dhe mundohesh gjithë kohës që të interesohesh që cilësia të jetë më e mirë, sepse është shumë e rëndësishme për çdo YouTuber që të vijë sa më pastër, sa më bukur videoja tek ju. Dhe më thoni se si e vlerësoni videon me 15 Pro Max. Tani unë po flasë për 15 Pro Max në eksperienca ime, qëfar unë përdor për rilca, për fotot në Instagram. Qëse mund të ktheja kohën, nuk do e kisha vlerë 15 Pro Max, do rria mirë e bukur me 13 Pro Max. Më pëlqenë shumë si telefon, edhe ishte pak më e lehtë për pjesën e kualitetit, sepse vërtet kamera është shumë e pastër me këtë telefon, por është shumë e vështirë kur afron diçka prandaj. Është pak e vështirë për ju që keni biznes dhe doni që të tregoni gjërat nga afër, sepse nuk e ka të mirë fokusin nga afër. Mua nuk është se më pëlqen. Tani bëjmë provë, vendosim thonjë kështu, e fokusoj, nuk e di.
Nuk po shoqë, sepse kam kthyer nga ana tjetër telefonin. Se dhe një sugjerim tjetër në çfarë bëni video me telefon, mirë është të përdorni kamerën brapa sepse është shumë herë më e pastër se selfie. Dhe për unë, çfarë ju sugjeroj si youtuber, është të merrni një kamerë të vogël, është më praktike, sepse e ke vetëm për YouTube dhe nuk është të ngatërohet puna Instagramit apo pastaj WhatsAppit dhe këto. Këtu filmon, shikon dhe vete, merreni me ekran që ta ktheni, sepse është më praktike dhe janë kamera ka stile për vlog. Dhe është afërsisht vetëm me të njëjtin çmim. Unë kam në fillim e kam nisur me kamerë të madhe dhe ishte shumë e vështirë të dilja në qytet, merra ato kamerë, më pyesnin të gjithë ndaj nga kush media je, je gazetare, edhe pse me kamerë të madhe dukesh më serioze. Se më ka rënë rasti që më kanë thënë, po sa kushton kjo kamera, po çfarë pune, do të thënë interesoheshin njerëzit. Kurse me kamerë të vogël nuk interesohet asnjëri, nuk të shikon asnjëri, prandaj mos e keni problem për të filmuar jashtë me një kamerë të vogël. Me telefon një herë nuk është fare problem sepse nuk e vë re asnjëri që ti po filmon. Dhe për pjesën e editimit, për editimin është më thjeshtë të editosh në telefon. Unë editoj me programin InShot, edhe Reels-at aty editoj, edhe videot në YouTube që kam bërë më përpara, por edhe këtë video që po xheroj po editoj me InShot. Ju a sugjeroj, është pa pagesë, edhe më pëlqen si program sepse ka disa efekte të lezetshme. Pastaj për pjesën e kamerës, normale që kur filmon me një kamerë duhet të kesh edhe një kompjuter të mirë, sepse editimi bëhet me kompjuter, me programe të ndryshme që janë me pagesë, siç mund të jetë Filmora, siç është Premiere Pro edhe programe të tjerë. Varet se mund të gjeni edhe pa pagesë. Nuk e di këtë pjesë dhe nëse duhet të zgjidhja, unë do të zgjidhja një kamerë. Tani gelet të shofim komentet, se çfarë mendoni ju. Tani, kjo është e video, shpresoj që t'ju këtë pëlqyer. Dhe një gjë tjetër, o Angela me këtë dhe një gjë tjetër, po dua që t'ju them sa më shumë gjëra për 15 Pro Max, sepse ky është edhe qëllimi i videos. Nuk e sugjeroj shumë, nëse do ktheja kohën mbrapa, nuk do e blija. Do rria rehat me telefonin që kisha 13 Pro Max, më pëlqen shumë pjesa e kamerës, sepse ka një defekt kjo kamera që fokusin dhe cilësinë afër nuk e ka të mirë, prandaj nëse doni që të investoni për biznesin tuaj, fokusi afër nuk është i mirë. Ja, tani po bëjmë një provë. Okej, e fokusoj apo mirë, se unë nuk shikoj gjë se e kam mbrapsht kamerën, telefonin, më sakt. Edhe cilësia është shumë e mirë, sa kur hidhen fotot në Instagram, ti prish, ti djeg fotot. Dhe unë nga kam thënë si problem këtë dhe nga kam thënë dhe zgjidhjen, por kohët e fundit më kanë ardhur shumë mesazhe për këtë gjë, nëse keni të njëjtë probleme 15 Pro Max. Zgjidhja e vetme është të fshini Instagramin, ta shkarkoni prap dhe nuk ju del. Nëse ju del prap, fshijeni prap dhe shkarkoni prap. Dhe mua po mi djek prap fotot Instagramit, prandaj duhet të fshi prap Instagramin dhe të hedh foton në feed dhe nuk humbet cilësia. Këto ishin të gjitha këshillat që unë kisha për ju. Edhe nëse jeni më të interesuar, unë mund t'i jap edhe të tjera pa pagesë janë. I keni nga ana ime. Mirupafshim. Dhe isha shumë e lumtur të më mbështesit me një subscribe, sepse është shumë e rëndësishme dhe dua shumë që të shkoj 50k. Dhe nëse bëhemi 50k, do kemi video shumë të bukura dhe video që mezi i prisni dhe mi kërkoni ditë për ditë. Okej, bëhemi 50k dhe do shohim video shumë të bukura. Ciao, shifemi në video tjetër.